dhe zotrinë për shëndetje, mirë se vini në News 24. Ky është edicion informativ i orës 16 dhe këto janë titujt kryesor të ti. Policia sërish përplaset me prokurorin lidhur me hetimin e vrasjes në Pogradec. Policia sqaron se anti-ekspertizën nuk e kryen ajo dhe se policia akuzuar nuk ka lidhje me hetimin. Lauren Dervishajt dhe Julian në meçaj të cilët u sollën në Shqipëri nga Dubai një ditë më parë, ju komunikua masa arrest me burg nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. I dënuar për trafik ndërkombëtar droge në Itali, pasuritë Alket Hatijës dhe familjarëve të tij sekuestrohen nga SPAK. Mira vizitor morën pjesë në mbrëmjen në natën e parë të festës madhështore të birës, ku prezantua birra e re premium Gold by Korça. I ngarkuari me punë ambasadës kineze në Shqipëri, impresionuar gjatë vizitës në fabrikën e birës Korça, bëri të ditur se po zhvillohen negociata për bashkëpunim dhe shprehu entuziazmin se kjo shije do të hyjë në tregun e Kinës. Zyrtarët rusë kanë urdhëruar evakuimin e banorëve të Kurskut dhe nga Moska ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme me rajonin e pushtuar. Sërish përplasja ndërmjet policisë dhe prokurorisë për ngjarjen e rëndë që ndodhi të shtunën në Pogradec. Policia hedh poshtë akuzat e prokurorisë duke sqaruar rolin e saj dhe procedurat hetimore të ndjekura pas ngjarjes. Policia mohon pretendimet e prokurorisë për mangësinë në aktet e referuara dhe sqaron rolin e punonjësve të saj në hetim, ndërsa kujton zbutjen e akuzës nga prokuroria për 29-vjeçarin, dosjen e të cilit policia referoi për vrasje me dashje. Policia e shtetit sërish përplaset me prokurorin, teksa hedh poshtë deklaratat e saj në lidhje me veprimet hetimore dhe procedurale të kryera nga policia e Korçës, nga komisariati i Pogradecit dhe për materialet procedurale të përcjella në prokurori nga ana e policisë. Duke ju referuar pretendimit të prokurorisë se policia e shtetit nuk kishte sjell akt ekspertizën ligjore bashkë me të arrestuarit për ngjarjen, policia sqaron opinionin se akt ekspertizën e kryen Instituti i Policisë Shkencore përkundrejt vendimeve për kryerjen e ekzaminimit dhe asnjëherë kjo nuk bëhet aty për aty në vend ngjarje. Për akuzën e ngritur nga prokuroria mbi një punonjës të patrullës së përgjithshme të komisariatit të policisë së Pogradecit lidhur me ngjarjen, se nuk kishte marrë asnjëmas për të dokumentuar apo bërë të ditur shkakun e vdekjes së shtetasit Egli Proga, policia sqaron se punojnësi i patrullës së përgjithshme, inspektori AL, i dyshuar për veprën penale shpërdorim detyre, nuk ka asnjë lidhje me hetimin policor të ngjarjes dhe as me operacionin e policisë për kapjen e autorit. Hetimi i ngjarjes kryhet nga oficerët e policisë gjyqësore dhe grupi hetimor në ndretimin e prokurorisë, ndërsa punojnësit e patrullës së përgjithshme kanë të tjera detyra funksionale në vend ngjarje, përjashtuar ato hetimore. Sipas deklaratës së policisë, inspektori AL apo ka mbritur në vend ngjarje, ka komunikuar me të pranishmit, ka bërë sigurimin e vend ngjarjes, ka informuar sallën operative mbi të, generalitetet e dëmtuarit si dhe kërkesën për ndihmë mjekësore. Pas mbritjes së ambulancës, ai ka bërë shoqërimin me automjetin e policisë për në spital, ku ka qëndruar në pritje për të marrë informacion mbi ecurinë e gjendjes shëndetësore të të dëmtuarit. Me marrjen e njoftimit nga mjekët, ka bërë njoftimin për grupin hetimor që i dëmtuari ka ndëruar jetë. Policia sqaron opinionin se punojësi i patrullës përgjithshme i ka përmbushur të gjitha detyrat e tij funksionale. Policia bën me dije se ka dërguar në prokurori të gjitha materialet e nevojshme hetimore që kryen në vend ngjarje dhe gjatë hetimit paraprak, materialet procedurale të cilat janë dorëzuar në prokurori me numër protokolli, çka hedh poshtë akuzën e prokurorisë për mangësi në aktet e referuara nga policia. Policia shprehet në deklaratë se nuk komenton akuzën e prokurorisë për vrasje nga pakujdesia, pa pritur aktin e ekspertizës mjekoligjore, duke hedhur poshtë akuzën e ngritur nga policia e shtetit për vrasje me dashje. Një ditë pasi u ekstraduan nga Dubai, dy shantarët e bandës së Durrësit, Lauren Dervishaj dhe Julian Meçaj, kanë dalë në këtë tente për togave të zeza ku janë njohur me masën e sigurisë. Në përfundim të shqyrtimit të materialeve, gjykata e posaçme vendosi të lërë në burg Dervishajin dhe Meçën, të cilët do të përballen tashmë me akuzat e spakut. Një ditë pas ekstradimit nga Dubai, GKKO i komunikoi masën arrest në burg Lauren Dervishajt, i akuzuar për vrasjet e vitit 2005 të Klodian Saliut dhe Vajdin Lames, dhe për atentatin ndaj shprokurorit Arjan Doj.
Të njëjtën mas sigurie, gjykata i komunikoi edhe Julian Meçajt për ngjarjen e 1 nëntorit 2019, ku në atentatin ndaish prokurorit Arjan Doi dhe Aleksander Laos, i njohur si Rumi, humbi jetën shoferi Andi Maloku. Në seancën në GJKK, ku ishte i pranishëm si përfaqësuesi SPAK drejtuesi Altin Dumani, nuk është bërë me dije mënyra se si dy të shumë kërkuarit ju dorëzuan autoriteteve shqiptare nga Dubai, ndërsa avokatët kërkuan kohë të njihen me aktet. Dervishaj dhe Meçaj para gjykatës thanë se kanë ardhur për të përballur me drejtësinë dhe kanë kërkuar masa më të buta sigurie, pasi sipas tyre nuk kanë rrezik ikjeje. Flauren Dervishaj u shpall në kërkim ndërkombëtar nga SPAK për shkak se dyshohet si organizatori i atentatit ndajish prokurorit Arjan Doi në vitin 2019. Ndaj tij GJKK ka caktuar masën arrest në burg për veprat penale, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe kryerjen e veprave penale organizata kriminale. Nga ana tjetër, më datë 26 shkurt 2005 në Durrës, Flauren Dervishaj në bashkëpunim me tre persona të tjerë dyshohet se kanë vrarë shtetasin Klodian Saliu me armë zjarri. Ndërkohë, sipas policisë së shtetit, më datë 27 shkurt 2005, Flauren Dervishaj në bashkëpunim me persona të tjerë dyshohet se kanë vrarë Vajdin Lamën dhe Artan Arsin me eksploziv. Për sa i përket Julian Meçajt, identifikuar nga SPAK si një nga autorët e atentatit ndaj ish prokurorit Arjan Doi, gjykata e posaçme ka caktuar ndaj tij masën arrest në burg për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale. SPAK ka konfiskuar pasuritë të Alket Atijës, i dënuar për trafik narkotikësh në Itali. Po ashtu, janë konfiskuar edhe pasuritë e familjarëve të tij, pasuritë të cilat dyshohen se rrjedhin nga krimi dhe të ardhurat e paligjshme nga trafiku i drogës. Konkretisht, SPAK ka konfiskuar dy trojë në lagjen plazh në Durrës me sipërfaqe totale 815 metër katror në emër të Alket Atijës, si dhe një garazh me sipërfaqe po në këtë lagje në pronësi të personit me iniciale MH i afër mi Alket Atijës. Në lagjen Taulantia është sekuestruar një apartament me sipërfaqe 118 metër katror në pronësi të një të afërmi të Hatijës, ndërsa në Kavaj, në Kryemadhej, është konfiskuar një tjetër apartament me sipërfaqe totale 65 metër katror në pronësi të personit me iniciale FH. SPAK ka konfiskuar edhe një tjetër makinë BMW e vitit 2003, si dhe 49% të aksioneve në pronësi të Alket Atijës në firmën e mermerve Aqua Marbel. Kreu i policisë të Tiranës, Tonin Voca, i bëri me dije goditjen e disa krimeve kibernetike dhe arrestimin e disa personave. Janë të shumë të rastet kur shtetas të ndryshëm përndjekin dhe shantazhojnë përmes rrjeteve sociale qytetar, kryesisht gra me qëllim përfitimin e shumave monetare. 21 vjeçari Hajrullah Kamani përndoqi e shantazhoi një 13 vjeçare në rrjetet sociale, duke e detyruar të largohet nga shtëpia dhe për këtë vepër penale do të përballet me ligjin për veprat përndjekja dhe falsifikim kompjuterik. Këtë e bëri me dije në një konferencë shtypi drejtori policisë Tiranë Tonin Vocaj. Si rezultat i presionit të ushtruar nga këto profile të falsifikuara, e midhura 13 vjeçare është larguar nga banesa. Brënda një kohë rekord, është bëri mundur identifikimi dhe kapja autorit dyshuar u arrestua shtetasi Hajrullah Kamani, 21 vjeç. Shantazhe e përndjekje për mes rrjeteve sociale u identifikuan edhe nga burgu i Lyon në Francë, ku Fabian Dodaj ka abuzuar në 62 raste. Dokumentimi i plot ligjor i 62 rasteve të përndjekjes online, kryer nga shtetasi Fabian Dodaj, i cili vuante dënimin në një burg në Francë. Policia e shtetit ka arritur të çojë para drejtësisë qindra raste të krimit online, ndërkaq vazhdon identifikimi i të rinjve të tjerë, të cilët përdorin rrjetet sociale për të shantazhuar vajza e gra me materiale filmike intime apo me publikime denigruese. Qëllimi i tyre final është përfitimi i parave, duke fshirë rrjetet sociale apo për të ndaluar shpërndarjen e tyre. Vjojnë protestat e opozitës para bashkisë të Tiranës me kërkesën për dorëheqjen e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj. Folësit në protest deklaruan se protesta është mbrojtje të interesit të qytetarëve. Organizatorët kanë paralajmëruar vijimin e protestave edhe në javën e ardhshme.
Opozita zhvilloi këtë ditë protestën e 21 para Bashkisë së Tiranës. Antari i kryesisë së PD-s Belind Kılıçi lëshoi akuza në drejtim të kryebashkiakut Erjon Veliaj. Ju garantoj që këtë protestë dhe këtë qendres nuk do e mbyllni dot kurrë. Erjon Veliaj nuk do ta mbyllësh dot kurrë. Sado spakun i ke sot ushtarët e tu. Ditën e njëjtë në datë 22 gusht në orën 11 ti jemi sërish këtu në protestë. Në protestën e 22-të kundër korrupsionit dhe hajdutërisë që ndodh çdo ditë në Bashkinë Tiranë. Koordinatori rajonal për Tiranën në Partinë Demokratike Klevis Balliu tha se Tirana është qyteti i pushtetarëve dhe jo i qytetarëve. 2 milion euro ju paguani vetëm për naftën e Eko Tiranës. 2 milion euro naftë paguajmë ne këtë. Në fakt to nuk shkojnë as për pastrimin, to nuk shkojnë as për Eko Tiranën. Por këto nuk shkojnë në asnjë vend përveç se në xhepin e Erjon Veliaj. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Edi Blushi tha se protestat nuk do të ndalojnë deri në arrestimin e Erjon Veliajt. Një mesazh kam sot për kreun e Sfakut Altin Dumdumanin. Ose aresto Erjon Velin, ose verja vet prangat vetes dhe hyr në vend të këtij hajduti në burg. Një incident ndodhi në protestën e opozitës, ku disa protestues u përplasën me sportistët fitues në lojrat olimpike të Parisit. Protestuesit i akuzuan sportistët se po përdoren nga Erjon Veliaj. Vjojmë të tjera informacione, disa zonat të vendit vjojnë tjenë në ndenë në pushtetin e flagve ndërsa papunohet papushim për shuarjen totale të tyre. Në parkun kombëtar të Prespës vjojnë në ditën e dytë ndërhyrja nga ajri për vënjen nën kontrol të zjarrit. Ndërhyrja nga ajri dhe toka me 120 forca të angazhuara do të vjojë për të shuar të gjitha vatrat. Sa kaq, disa vatra zjarri u shuan në malin e Tomorit, duke shmangur për hapjen e flagve drejt të parkut kombëtar dhe territorit të Çukës, ku do të nisë pas pak ditësh pelegrinazhi i bektashinjve. Aktualisht është aktive vetëm një vatër e vogël zjarri, por pas një rrezik për hapjeje. Në Bulqi, zjarri që vijon ka shkaktuar dëme kolosale, duke djegur një sipërfaqe prej rreth 300 hektarësh në masivin pyjor të Tërnovës. Zjarri ka avancuar në malin e Valikardës, ku po ai afrohet banesave dhe kërkohet ndërhyrje nga ajri. Pavarësisht se për shuarjen e flagëve janë angazhuar punonjës të shërbimit zjarfikës të bashkisë Bulqiz dhe të shërbimit të pyjeve, neutralizimi i flagëve është i vështirë për shkak të terrenit malor. Vatra zjarri ka patur edhe në fshatin Çiflik të Lushnjës, ku janë djegur sipërfaqe me ullishte. Ndërhyrja e zjarfikësve parandaloi avancimin e zjarrit drejt banesave. Rreth 2 hektar ullishte janë përpirë nga zjarri që dyshohet të jetë i qëllimshëm. Në ditën e dytë të ndërhyrjes nga ajri për shuarjen e zjarreve në vend, ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu deklaroi se janë shuar 30 nga 40 vatrat e zjarrit, ndërsa forcat janë në gatishmëri për të menaxhuar 10 vatrat e mbetura. Në takimin që ministri pati me shefin e shtabit dhe drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, u dhan detaje mbi përpjekjet e vazhdueshme për shuarjen e zjarreve dhe angazhimin maksimal të strukturave për menaxhimin e situatës. Ndërhyrjes nga ajri për shuarjen e zjarreve në vend, ministri i sapo emëruar i Mbrojtjes Spiro Vëngu, në një takim me shefin e shtabit dhe drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, deklaroi se nga 40 vatra zjarri aktive janë vetëm 10 dhe se është rritur gatishmëria për shuarjen e tyre. Vështirë, jo vetëm për vendin, por për mbar rajonin, dhe dita e djeshme ka qenë dita me intensitetin më të madh të vatrave të zjarreve. 40 vatra të identifikuara në rang vendi. Si kundër, kemi pasur gjithashtu dhe reagimin më të madhe dhe gatishmërinë më të madhe, pasi kemi arritur të shuajmë 30 prej tyre, ndërkohë që mbeten ende 10 aktive. Gatishmëria është rritur, kemi përparësi mbrojtjen e jetëve të qytetarëve, mbrojtjen e pronave të tyre. Drejtori i emergjencave civile, Haki Çako, tha se në 24 orët e fundit ka pasur një intensitet të shtuar të vatrave të zjarrit, por deri më tani situata është përballuar me sukses. Deri tani ka pasur një përballim të suksesshëm të gjitha situatave, kanë pasur një intensitet shumë të lartë, mbi 40 vatra zjarri, të cilat pothuajse janë menaxhuar që të gjitha me përjashtim të kryesisht në zona malore.
General Major Arben Kinxhi, si general i përgjithshëm i forcave të armatosura, bëri një raportim të detajuar para ministrit Vengu për të gjitha kapacitetet e përdorura për gjatë aksioneve për shuarjen e zjarëve. Aktualisht jemi prezent në të gjitha qarqet në të cilën operojnë forcat armatosura me forca, mjete, helikopter, si dhe pjesë tjetër mbështetëse në cilën nevojitet ato. Ministri i Mbrojtjes shtoi se Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të ketë konferenca të përditshme për shtyp për të informuar për situatën si edhe për të dhënë udhëzime. Zgjerimi urban në kodrat për rreth Athinës konsiderohet një prej shkaqeve të zjarrit me të cilin u përball kryeqyteti grek këtë javë. Ekspertët thonë se atje ku duhet kishte pemë, tashmë ka banesa, gjë që ka favorizuar rënien e zjarreve gjatë sezoneve verore. Në vend që të bënim qytetin më të mirë, ne filluam shtrirjen urbane duke ndërtuar shtëpitë në anët e kodrave duke prerë pemët, theksojnë ekspertët. Një valë gjatë të nxehtit veror dhe zgjerimi urban në kodrat për rreth Athinës përkeqësuan kushtet për një zjarr në kryeqytetin grek këtë javë, që la të vdekur një grua, dogjin ndërtesat, glaburoi pyjet dhe detyroi mijëra njerëz që të largoheshin nga shtëpitë e tyre. Zjarret kanë qenë një tipar i zakonshëm i sezoneve verore në Greqi prej vitesh, por ndryshimi i klimës ka sjell mot më të nxehtë dhe më pak shi, duke nxitur rrezikun për zjarre. Eleni Myrivili, shefe për çështjet e ngrojes globale në Kombet e Bashkuara, e vë theksin tek nevoja për mbrojtjen e pyjeve për të shmangur rritjen e temperaturave gjatë verës. Ne kemi krijuar qytete që mund të mos jenë saktësisht në vendin e dur dhe në llojin e dur. Dhe ne vazhdojmë të merremi me pasojat, dhe pasojat do të jenë si gabimet që nuk mund të falen. Ne duhet të shpallim një emergjencë për mbrojtjen e pyjeve dhe ato vërtet duhet përpiqemi të menaxhojmë. Në vend që të bënim qytetin më të mirë, ne filluam shtrirjen urbane duke ndërtuar shtëpitë në anën e kodrave duke prerë pemët. Në zonat kur dikur kishim pemë, sot kemi ndërtesa. Observatori kombëtar i Greqisë tha se zjarri kishte dëmtuar rreth 10.000 hektar tokë. Shkaku i zjarrit ende nuk është përcaktuar. Myrivili tha se menaxhimi i përmirësuar i pyjeve mund të zvogëlojë rrezikun e zjarreve për vitet më të nxehta në vijim. Greqia vijon të jetë në alarm edhe këtë të njëjtë, me temperatura që parashikohen të arrijnë 40 gradë Celsius. Valjet e të nxehtit globalisht po bëhen më të rënda dhe të zgjatura për shkak të ndryshimeve klimatike, të cilat shkaktohen kryesisht nga djegja e qymyrit, naftës dhe gazit. Do të ndalemi me të tjera informacione. Mijëra vizitorë u bën bashk në natën e parë të festës së birrës në qytetin Jugllindor. Bira Korça edhe në vitin e 18 mbetet kryefjale e festës më të madhe verore në Shqipëri. Për udhëruesit e birrës, Bira Korça prezantoi rrisin e saj më të fundit në treg, Gold by Korça, një birë premium e krijuar për të sjellë një përvojë të veçantë shijimi. Filloi në Korçë festa më e madhe verore në Shqipëri, festa e birrës, e cila ka në fokus të veçantë pijen ikonike të qytetit, birën Korça. Bira Korça me shijen e saj unike mbetet e preferuara dhe e përzgjedhur për të gjithë vizitorët në fest. Vim nga Durrësi. Për herë të parë. Si po ju duket? Shkëlqyeshëm, fantastike. Çfarë vjen për birën? Korça, fantastike, birën shkëlqyeshëm, mund t'ja sugjeroj të gjithëve. Kam erdhur që nga jashtë sepse jam jashtë shtetit, por është vërtet kënaqësi e veçantë. Është zgjedhur birën? Bira Korça, si gjithmonë, më e mira. Është vërtet më e mira. Konsumoni shpesh? Gjithmonë kur vin në Shqipëri patjetër. Për adhuruesit e birës, Bira Korça prezantoi në ditën e parë të festës rrisinë e saj më të fundit në treg, Gold by Korça, një birë premium e krijuar për të sjellë një përvojë të veçantë shijimi. Me një përzierje të kujdesshme të përbërësve më të mirë dhe një proces prodhimi të rafinuar, Gold by Korça sjell një aromë të pasur dhe një shije të rafinuar që e bën çdo glëngë të paharrueshme. Këto 18 vite fest ka treguar që Bira Korça është pa diskutim pija e preferuar e turistëve vendas për të huaj. Ndaj dhe këtë vit Bira Korça vjen me një tjetër isi krejt të veçantë për të gjitha të huaj të bira. Bira Korça prezanton për herë të parë me krenari produktin e saj më të ri Gold by Korça, një
Për 15 me radh, pjesëmarrësit në festë do të kenë mundësi të shijojnë festën në dy pole të rëndësishme të qytetit, tek terminali dhe shtëpia e birës Korça. Bira me e mirë shqiptare me e mirë mund të thuash. E konsumoni shpi? Po, në shpi gjithmonë në birën Korça përdorim, as një birë tjetër, vizuar me birën Korça. Bira me e mirë Balkan, respekte, edhe feste e mirë shumë, kemi arru shdo vitë, tu do vim prapë, ha e kësuar. Korça, shumë e mirë, shumë e shishme, për këtë kemi ardhur këtu. Në skenën gjigande tek terminali autobusve, interpretuan në natën e partë të festës emrat e njohur të muzikës, si vëllezrit Korçar Prifti, Keli e Kelikidhu apo Gjej Sara. E organizuar për të 18-in vit radhazi, kjo fest ka treguar që Bira Korça mbetet e preferuara. E shpërndar në 14 stenda, Bira Korça do të ofroj për konsumatorin shije dhe cilësi në 5 netët e festës. I ngarkuari me punë, ambasadës kineze në Shqipëri vizitoi ambientet e fabrikës ku prodhohet Birra Korça dhe u njoh me historinë e suksesshme e brigadit një shekulli të saj. Diplomati i lartë vlerësoi maksimalisht fabrikën e birrës Korça, ku mbeti i befasuar dhe nga shija e birrës së freskët, ndërsa u shpreh entuziast për të bërë realitet planet që Birra Korça të hyjë në tregun kinez. Historia e suksesshme pregati një shekulli e fabrikës ku prodhohet Birra Korça, bira e parë shqiptare, tërhoqi edhe vëmendjen e të ngarkuarit me punë të ambasadës kineze në Shqipëri, Wang Dexin. Gjatë vizitës e tij të parë në qytetin e Korçës, i ngarkuari me punë i ambasadës kineze në Shqipëri vizitoi fabrikën ku prodhohet bira e parë shqiptare, Birra Korça. Dexin shprehu impresionin e tij për investimin gjigant, pal të cilit prodhimi i birës është gjithmonë më cilësor dhe me standarde europiane. Diplomati kinez vlerësoi maksimalisht fabrikën e birrës Korça dhe mbeti befasuar edhe nga shija e birës së freskët. Jam shumë i kënaqur që vizitoj fabrikën e birrës Korça me kolegun tim sot. Fabrika e birrës Korça u krijua në vitin 1928, por edhe pse një shekull, më bën përshtypje kombinimi teknikës tradicionale me ato moderne që i përshtatet shumë tregu të sotëm. Birra Korça ka shije të ndryshme dhe është e përshtatshme për grupe të ndryshme, pra është një kontribut i birrës Korça për shoqërinë, sepse grupet e ndryshme të konsumatorëve mund të kenë zgjedhje të ndryshme. Diplomati i lartë i Pekinit në Shqipëri u shpreh entuziast se planet që Birra Korça të hyjë në tregun kinez do të bëhen realitet në një bashkëpunim që, siç tha, do të jetë shumë i frutshëm. Birra Korça është në negociata me partner kinez dhe ne shpresojmë që ky bashkëpunim mund të ketë sukses. Shpresojmë që Birra Korça të hyjë në tregun kinez me sukses sa më shpejt. Fabrika e birrës Korça ngjall interesin e të gjithëve që duan të njohin nga afër proceset e prodhimit të birrës së parë shqiptare, ku njihen me historinë e suksesit të birrës që daton në vitin 1928 dhe shijojnë pijen e sapo prodhuar në fabrikë. Do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në edicionin informativ të orës 16:00. Ndalemi tani me të tjera informacione. Zyrtarët në rajonin Kursk të Rusisë urdhëruan evakuimin e banorëve nga i gjithë qarku i Gulkëshovit. Vendimi erdhi pas përparimit të ushtrisë ukrainase brenda territorit rus. Ndërkohë, mediat në Kiev transmetuan pamje kur disa ushtar ukrainas hoqën një flamur rus nga një ndërtesë zyrtare në qytetin Suzhda në rajonin Kursk të Rusisë. Rusia ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme me federale në rajonin e Kurskut dhe gjendje të jashtëzakonshme dhe rajonale në rajonin fshinj të Belgorodit. Zyrtarët në rajonin Kursk të Rusisë urdhëruan të njëjtën evakuimin e detyrueshëm të banorëve nga i gjithë qarku i Glushkovit. Vendimi erdhi pas përparimit të ushtrisë ukrainase brenda territorit rus. Guvernatori i rajonit të Kurskut Aleksej Smirnov u bëri thirrje të njëjtën banorëve të qarkut të kuptojnë gjendjen e tanishme dhe të ndjekin të gjitha udhëzimet e agjensive të sigurisë dhe të autoriteteve vendore. Televizioni shtetror i Ukrainës transmetoi të mërkurën momente që tregonin
trupat ukrainase duke hequr një flamur rus nga një ndërtesë zyrtare në qytetin Sudzha në rajonin Kursk të Rusisë. Një video që televizioni shtetror tha se ishte filmuar të mërkurën tregon një ndërtesë strekatshe në qytetin kufitar Sudzha dhe tre ushtar ukrainas duke hequr flamurin rus dhe duke thirrur lavdiu Ukrainës. Të mërkurën autoritetet në Ukrainë shprehen shqetësim për situatën humanitare në rajonin Kursk dhe njoftuan gatishmërinë e tyre për të ndihmuar rusët e zhvendosur, përfshirë ata të cilët duan të shpërngulen në Ukrainë. Ukraina vepron në përputhje me të gjitha normat e ligjit humanitar ndërkombëtar. Ne do të ofrojmë mbrojtje të nevojshme dhe mbështetje humanitare civilëve të rajonit të Kurskut, shkroi në Facebook Ministria Ukrainase për Integrim. Qarku i Glushkovit ndodhet në afërsi të qarkut të Sulshas, i cili ka qenë fush betejë e luftimeve më të ashpra që kur Ukraina nisi një inkursion në tokën ruse më 6 gusht. Ky qark kishte një popullsi prej rreth 20.000 banorësh para luftës. Zyrtarët Ukrainas pretendojnë se kanë nën kontroll 74 vendbanime dhe një sipërfaqe prej 1000 kilometra katror në territorin rus. Rusia ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme federale në rajonin e Kurskut dhe gjendje të jashtëzakonshme rajonale në rajonin fqin të Belgorodit. Moska gjithashtu ka shpallur operacion antiterrorizëm në rajonin Kursk, Belgorod dhe Bryansk. Ndërkohë të njëjtën, ushtria ukrainase raportoi se Rusia ka sulmuar të paktën 9 rajone ukrainase me raketa dhe me dron gjatë natës. Qindra afgan dhe luftëtar taliban dolën në rrugët e kryeqytetit të Afganistanit, Kabul, për të shënuar përvjetorin e tretë të kthimit në talibanëve në pushtet. Luftëtarët taliban parakaluan nëpër qytet me disa mjete ushtarake amerikane që mbanin flamuj taliban, ndërsa shprehin lumturinë e tyre për jetesën. Nën administratën talibane, shumë banorë u shprehën se njerëzit janë të papunë. Qindra afgan dhe luftëtar taliban dolën në rrugët e kryeqytetit të Afganistanit, Kabulit, për të shënuar përvjetorin e tretë të kthimit të talibanëve në pushtet. Luftëtarët taliban parakaluan nëpër qytet me ish mjete ushtarake amerikane që mbanin flamuj taliban dhe disa mund të dëgjoheshin duke brohoritur vdekje për Amerikën. Ndërsa shprehnin lumturinë e tyre për administratën talibane, disa afgan thanë se dëshironin një mjedis më të mirë pune për vendin e tyre. Nuk ka punë në vendin tonë dhe shumë njerëz janë të papunë. Ata janë të detyruar të emigrojnë në Iran dhe Pakistan. Nëse ka mundësi të mira pune në vendin tonë, askush nuk do të dëshironte të largohej, tha një banor afgan. Pas një ofensive të rrëfteshme, ndërsa forcat e huaja të udhëhequra nga SBA po tërhiqeshin pas 20 vitesh luftë të papërfunduar, talibanët hynë në kryeqytet më 15 gusht 2021, ndërsa forcat afgane të sigurisë të ngritura me vitet e tëra mbështetje perëndimore u shpërbën, ndërsa presidenti Ashraf Ghani u arratis nga vendi. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur të mërkurën linë e majmunëve si emergjencë globale për shëndetin publik për herë të dytë brenda 2 viteve. Ajo ka marrë këtë vendim pas përhapjes së virusit në Republikën Demokratike të Kongos, si dhe në vendet fshinja, sikurse Burundi, Kenya, Ruandë dhe Ugandë. Alarmi është i lidhur me një lloj të ri mëngjitës ai që u zhvillua midis 2022-shit dhe 2023-shit dhe më i lehtë i transmetueshëm. Më të prekurit janë fëmijët. Sipas të dhënave të publikuara nga OBSH, 39% të rasteve dhe 62% e vdekjeve të raportuara që nga fillimi i vitit deri në maj përfshihen fëmijë nën moshën 5 vjeç. Vëmendje të shtuar ka dhe në Europë për shkak të shtrimit të emigracionit dhe nga Afrika me Italinë dhe Spanjën që kanë regjistruar shtim të mbërritjeve të varkave për shkak të motit favorizues. Udhëtimi 8 ditor i dy astronautëve amerikan që nisin në datën 5 qershor të këtij viti mund të kthehet në një qëndrim 8 mujor në stacionin ndërkombëtar të hapësirës. NASA tha se problemet teknike me sondën të kompanisë Boeing kanë zgjatur qëndrimin e tyre në hapësirë dhe ata mund të mos kthehen në tokë deri në shkurt të vitit 2025. Të nisur më 5 qershor nga toka, astronautët amerikan Butch Wilmer dhe Sonny Williams kishin në plan të qëndroni në stacionin ndërkombëtar të hapësirës për disa ditë. Por problemet teknike me sondën Starliner mund t'i detyrojnë ata të kalojnë Krishtlindjen dhe vitin e ri në hapësirë.
Dy astronautët amerikan po bënin një fluturim prov me sondën e re Starliner për të parë se si do të funksiononte përpara përdorimit më të rregullt të saj për dërgimin e astronautëve dhe furnizimeve në hapësirë. Megjithatë, problemet u bën të dukshme kur sonda u ankorua në stacionin ndërkombëtar të hapësirës, duke pësuar një rrjedhje në sistemin që mundëson lëvizjen e saj. Astronautët arritën në stacionin ndërkombëtar të hapësirës në mënyrë të sigurt, por çështjet mbi sigurinë e sondës për udhëtimin e kthimit në tokë kanë zgjatur qëndrimin e tyre në hapësirë. Në stacionin ndërkombëtar të hapësirës tani ndodhen 7 njerëz dhe 2 astronautët amerikan nuk kishin planifikuar të qëndronin për një kohë kaq të gjatë atje. Një sonde fundit e kompanisë SpaceX dërgoi më shumë ushqim dhe rroba për astronautët Will Moore dhe Williams për ta bërë më të rehatshëm qëndrimin e tyre në hapësirë. NASA thotë se është duke shqyrtuar alternativat për kthimin e 2 astronautëve në tokë. Një nga ato që po shqyrtohet është kthimi i tyre me një sondë të kompanisë SpaceX që pritet të niset në hapësirë në shtator të vitit 2024 dhe është në plan të kthehet në tokë në shkurt të vitit 2025. Nëse ky plan miratohet, atëherë udhëtimi 8 ditor i 2 astronautëve do të kthehej në një qëndrim 8 mujor në hapësirë. Mendohet se më pas kthimi i sondës Starliner në tokë mund të bëhet me ndihmën e sistemeve kompjuterike. Vjoj me të tjera informacione, jehona e sukseset historik për vendin ton, me fitimin e 2 medaljeve të bronzit në 2 mundësve tan, Valiev dhe Dudaev vion ende, pas zhvillimit të ceremonisë zyrtare në Rinas nga ana e kryetarit të bashkisë Tiran, sot sportistët tan u pritën edhe nga ministri i arsimit dhe sportit zonja Ogerta Manastriliu. Jehona e sukseset historik të 2 mundësve tan, Valiev dhe Dudaev vion ende. Pas pritjes zyrtare nga ana e Bashkisë Tiranë të sportistëve që përfaqësuan vendin tonë në lojrat olimpike, sot ishte rrava e ministres së arsimit dhe sportit zonjës Ogerta Manastriliu, e cila priti 2 mundësi që fituan medaljet historike në Paris, trajnerin Prizreni, sportistët e tjerë përfaqësues në këto lojra, si dhe presidentin e Komitetit Olimpik Shqiptar, zotin Fidel Ylli. Në fjalën e saj, ministra Manastriliu i përsoi sportistëve për gëzimet dhe mirënjohjen e saj, si dhe institucionet që ajo drejton për suksesin e arritur në Paris, si dhe theksoi se Ministria e Arsimit dhe Sportit si dhe qeveria shqiptare do të vijojnë të jenë në mbështetje të sportistëve shqiptar, si dhe federatave sportive në vend. Sigurisht që do doja që përveç se t'ju shpreha mirënjohjen, të gjithëve si ekip kombëtar, të cilët përfaqësuan Shqipërinë në lojrat olimpike, dua që të falenderoj posaçërisht ju, djemt tanë, 2 medalistët tanë. Vërtet na kemi bërë frenar, kemi përjetuar shumë emocione, kemi qenë të gjithë aty të kju me zemër edhe me mundje. Ndaj, faleminderit Chairman Valiev, faleminderit Islam Dudaev për arritje tuaja edhe për faktin që keni ngritur lartë flamurin e Shqipërisë. Nga ana tjetër, unë dua që t'ju them se qeveria shqiptare, pa tjetër që është angazhuar për mbështetjen e sportistëve në shumë drejtime, qoftë për sa i përket përgatitjes së tyre, qoftë për sa i përket mbështetjes nëpërmjet infrastrukturës sportive. Ne këtë vit, pra me buxhetin e vitit 2024, kemi mundësuar edhe një rritje të buxhetit për 8 federata për të mundësuar pikërisht dhe para përgatitjen për lojrat olimpike, ku edhe Federata e Mundjes ka patur një buxhet më të rritur pikërisht për të destinuar fonde për aspektet që lidhen me paraprogatitjen, ashtu sikurse edhe Federata e Atletikës apo federatat e tjera. Nga ana tjetër, fakti që ju sot vini me medalje, patjetër që sistemi i shpërblimeve mundëson edhe shpërblimet e dedikuara sipas tashmë vendimit të qeverisë që është në fuqi për dhënien e shpërblimeve të medalistëve tanë. Ndërkohë, në fjalën e tij, presidenti i Komitetit Olimpik Shqiptar Fidel Ylli falenderoj sportistët, trajnerët si dhe federatat, duke theksuar se asnjë sukses nuk vjen rastësisht. Dhe unë si presidenti i Komitetit Olimpik dua t'i falenderoj djemt, trajnerët e tyre për punën që kanë bërë. Pra, asnjëherë gjërat nuk ndodhin rastësisht. Është fal punës, përkushtimit të federatës, të trajnerëve, të sportistëve, të mbështetjes nga Komiteti Olimpik, nga Ministria, nga Bashkia Tiranës. Në përfundim të takimit, ministra Manastriliu i dhuroi presidentit të Federatës së Mundjes, zoti Sahid Prizreni, emblemën e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit në shenjë mirënjohje për kontributin e dhënë nga ai në sportin shqiptar. Në këtë moment në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me opinionin e ditës për sot.